Lavdje Zotit, dita e sotme e 6 gushtit, është kjo festa e njohur, e madhe, e shpërfytyrimit ose metamorfozës së Zotit tonë Jesu Krisht në malin Thabor. Është e njëta fest që I është dedikuar edhe kjo kishë këtu në qytetin e Gramshit, që për herë vim me gëzim, edhe këtu përballë nesh kundrojmë edhe malin e Tomorit, Tabori, Tomori, në ngjajnësi të barabartë që nga emrat, por mali Tomor është qik me I lartë ndoshta. Ngjarja e sotme për të krishterët nuk është thjesht një mrekulli nga ato që Zoti Krisht bën. Edhe pse mrekullitë që bën Zoti, as ato nuk janë të thjeshta. Asgjë nuk është e thjeshtë ndër ato që bën Zoti. Gjithë mrekullitë, gjithë çuditrat, gjithë shërimet që bën Zoti ishin gjëra që për njerëzit ishte e pamundur që t'i bën. Po as t'i mendonin që mund të bënte dikush. E megjithatë, ngjarja e sotme ka një kuptim akoma dhe më të madh. Ne e dëgjuam në Ungjillin e sotëm, ku Zoti merr me veten e tij tre nga nxënësit e tij më të afërt. Edhe me ta ngjitet në majën e malit Thabor. Atje ai ngjitet për të lutur, siç bënte shpeshherë kur ishte në Izrael. Këtu kuptojmë që sa e rëndësishme është lutja. Kur vetë Zoti ynë Jezu Krisht e kalon të kohën shpeshherë në lutje, sa më tepër ne duhet vazhdimisht kalojmë kohë në lutje. Vazhdimisht duhet të jemi I mirënjohës Perëndis. Në çdo gjë që fillojmë, e fillojmë duke bërë kryqë. Çdo hap që hedhim, e hedhim duke bërë një lutje Zotit, duke falendëruar atë për mundësinë që na jep, por gjithashtu I lutemi Zotit edhe të na ndihmojë në atë që do bëjmë. Sigurisht Zoti na ka dhënë sy, na ka dhënë mendje, na ka dhënë duar edhe këmbë. E megjithatë, ne kemi nevojë për ndihmën edhe hirin e Zotit. Se janë disa që kanë gojë, por nuk flasin. Ka disa që kanë vesh, por edhe nuk dëgjojnë. Ka disa që kanë edhe gojë dhe vesh, dhe kur I themi të pushojnë, nuk pushojnë. Për çdo gjë duhet ta falenderojmë Zotin. Dhe sa herë që nisim diçka, duhet ta nisim me falënderim edhe me lutjen e Zotit. Që kur zgjohemi në mëngjes dhe kur biem për të fjetur. Asnjëherë nuk duhet të flejmë gjumë pa falenderuar Zotin për ditën që na ka dhënë. Por as kur ngrihemi në mëngjes të mos e kemi mendjen vetëm tek punët, angazhimet, shkolla ose lodrat. Po gjë e parë që duhet të shkojë në mendje kush është? Është të falenderojmë Zotin për natën, për gjumin, edhe të lutemi Zotin për ditën që kemi përpara. Edhe Zoti Jezu Krisht vazhdimisht gjatë misionit të tij shkëputej nga njerëzit, shpeshherë shkonte në një mal ose në një kodër, atje I vetëm falenderonte dhe lutte tek Ati I tij, Perëndia. Edhe pse ai ishte vetë Perëndia, ishte biri I Perëndis, megjithatë marrëdhënia e tyre është vazhdimisht marrëdhënie prindërore, shpirtërore. E Atit me birin është si familje. Ashtu edhe për ne. Zoti është një person I afërt, I ynë. Nuk është diku larg.
Zoti është shumë pranë nesh. Këtë gjë e dëshmuan këta tre nxënësit e Zotit, të cilët kulungjitën në malin Tabor bashkë me Zotin e tyre Jezu Krisht. Nërkohë që Zoti Jezu Krisht përlutej, atëherë ata u bën dëshmitar të një ngjarje shumë të çuditshme. Në kohën që Zoti përlutej, atëherë na thuhet që fytyra e tij filloi të shkëlqente më shumë se dielli. Mendoni dielli që nuk e shikojmë dot me sy, se na verbon. Fytyra e Zotit Krisht u bë akoma edhe më ndritshme. Dhe rrobat e tij të bardha u bën më të bardha se të bora. Mendoni shkëlqimin dhe dritën që po shikonin apostlet tek Zoti Jezu Krishti. Kjo gjë jo vetëm që i habiti, po kjo i bëri ata që të mos e shikonin dot këtë pamje. Sepse gjithçka u transformua. Ata u bën dëshmitar të një ngjarje shumë të madhe. Ata pan lavdin e Zotit. Po kur e pan lavdin e Zotit? Kur ishin në lutje bashkë me Zotit. Ata kuptuan që Zoti është kaq pranë tyre. Për ditë ata janë me Zotit. Dhe nuk ishin kuptuar tamam se me cilin ishin. Po kur u ngjitën në malin Tabor, kur e pan shkërcimin edhe transformimin, se lavdia që rrethonte Zoti Krisht, atëherë ata kuptuan që personi me atë cilin ata ishin pranë ishte me të vërtet Zoti, krijuesi i tyre. Ai është drita e pa afrueshme, është drita e pa krijuar, është ai që ka krijuar diellin, është ai që ka krijuar gjithçka. Edhe ne duhet kuptojmë që Zotin e kemi pranë. Në çdo lutje tonë, në çdo qëndrim tonin, në çdo vepër tonën, Zoti është pranë nesh. Në qoftë se ne kalojmë pa kohë, ti lutemi Zotin, ti flasim atij dhe ta dëgjojmë zërin e Zotit, do ta ndjejmë praninë e Zotit. Nuk ka të krishterë i cili ti jetë lutur Zotit me gjithë shpirt, i cili ti jetë falur Zotit, që ta besoj me gjithë zemër, edhe të mos e këtë ndjerë praninë dhe fjalën e Zotit, fuqinë e Zotit, dashurinë e Perëndisë. Ngjarja e sotme na bën të gjithë neve të ndërgjegjshëm për praninë e Perëndisë. Apostujt ishin dëshmitarët e kësaj lavdie, por Zoti urdhëroi që të mos i tregonin njeriu. Pse? Sepse Zoti nuk kërkon që ne ta adhurojmë atë nga frika. Sepse të gjithë njerëzit sigurisht do kishin frikë të shikonin një zjarr. Do kishin frikë të shikonin një dritë të madhe që mund t'i vërbonte. Por Zoti nuk e kërkon adhurimin me frikë. Zoti e kërkon adhurimin me zemër. Zoti e kërkon adhurimin me shpirt, me mendje. Për këtë arsye Zoti thotë që dua ta duam atë si prindin e tij. Për këtë arsye kur i lutemi themi Ati Ynë. Nuk i themi o Zot vetëm kaq, po themi Ati Ynë. Ashtu siç Krishti e quante Atin e tij. Ai na jap, na dha mundësinë që edhe ne të jemi bijë e Perëndisë, të marrim pjesë në lavdin e Zotit. Dhe lavdi Zotit që ne nuk e shohim, lavdin e Perëndisë.
sepse si shtot në dhjatën e vjetër, askush nuk mund të shikoj Zotin edhe të rojë, se Zotin është e fuqi e jashtë zakonqme. Ne shijojmë shumë pak nga fuqia dhe lavdia e Zotin, se ende jemi në trupa të topët, ende sy tanë janë të prisht, ende veshë tanë janë shumë të vatët për të dëgjuar lavdin e Perëndisë, mrekullin e Zotit. Por sa herë që ne kalojmë kohë, meditojmë, lutem, jetojmë me Zotin, atëherë e ndjejmë edhe praninë e Tij. Zoti na jep kuptim, na jep forcë dhe fuqi të përballojmë gjithë sfidat që vijnë përpara. Madje ta përballojmë me mirënjohje ndaj Zotit. Secili nga ne ka një udhtim shpirtëror për të bërë. Secili nga ne ka një udhtim për në malin favor. Të gjithë ne duhet të ngjitemi të shikojmë lavdin e Zotit. Do të thotë me besim, me lutje edhe me shpresë, lavdia e Zotit do të shfaqet tek të gjithë ne. Edhe ju, fëmijë që këto ditë keni mësuar mbi fjalën e Zotit, mbi veprat e Perëndisë, mbi shenjtorët e Zotit dhe veçanërisht mbi hyllincën, nënën e Perëndisë, e cila u bë e denjë të jetë nëna e Zotit, u bë e denjë të jetë pranë Perëndisë, në fronin e Zotit, të jetë në parajsë, atje ku do kenë mundësi të jenë të gjithë shenjtorët edhe besimtarët e Perëndisë. Prandaj, të gjitha ato porositë që ne marrim, nuk duhet t'i harrojmë. Vazhdimisht të jemi mirënjohës Perëndisë. Vazhdimisht të lutemi Zotit të na shtojë besimin, të na shtojë forcën, ta kundërshtojmë mëkatin, ta kundërshtojmë të keqen, ta duam të mirën, ta duam drejtsinë, ta duam njëri tjetrin. Edhe njëherë, dita e sotme mbetet një thirrje për të gjithë ne, për të ngjitur në malin shpirtëror të favorit. Amin.